Kanjo emocion të veçantë për këto ndeshje, pasi Italia vjen me një bilancë mjaft pozitiv. Vjen pas 30 ndeshjeve, ndër të cilat 25 fitore, 5 barazime Je dhe poshtë. 12 ndeshje pa fësuar gol. Italia synon, kontrarja Mancinit synon me këtë ndeshje në Wimbledon Po? të thyej një tjetër rekord, rekordin e vitit 1972 të kontrarës italiane e cila luante ka luajtur 12 ndeshje pa fësuar gol dhe nëse arrihet sot do jetë Mancini mbajtës i rekordit të 13 ndeshjeve pa pasuar pra asnjë gol. Por statistika thon se Italia nuk është më shumë fat në Londër, nuk është më shumë fat në Britaninë e Madhe, pasi në të gjitha garat ndërkombëtare ka pasuar 11 humbje dhe 7 fitore.